Në zonën e ish kënetës, me një shtrirje të gjerë territoriale dhe një popullsi prej mbi 50.000 banorësh, ende nuk ka gjetur zgjidhjen e duhur çështja e vendosjes së një numri kazanësh plerash në pika të ndryshme të vendmbledhjes së mbeturinave në këtë zonë. Realisht në këtë zonë përpara disa muajve janë vendosur disa kazanë, por me sa duket një numër i vogël dhe i pamjaftueshëm për të përballuar gjithë territorin e zonës së ish kënetës. Banorët të detyruar nga mungesa e kazanëve pranë banesave të tyre i hedhin plerat kudo munden, ose u duhet të përshkruajnë një rrugë të gjatë për t'i hedhur ato në kazanin më të afërt. Fillon nga rruga këtu. Kanë qenë kazarët e plerave këtu, i kanë heqë nga këtu. Fillon rruga nga këtu, edhe deri në fund fare nuk e kazan plerash fare. Ku i kanë çuar kazanët? E di bashkia. Ku i hedhin plerat? Ku të munden? Ku të munden? Kjo ngritur si shqetësim? Është shumë shqetësim i madh. Veç problemit të njohur të mungesës së një numri të mjaftueshëm kazanësh në këtë zonë, duhet theksuar se përgjegjësia e qytetarit duhet të jetë edhe më e lartë, pasi nuk është e vështirë të konstatosh raste ku banorët edhe atje ku ka kazan shpesh i hedhin plerat dhe mbeturinat jashtë tij, duke krijuar një mori plerash në një sipërfaqe jo të vogël rreth kazanëve.